Që ka befasi, nuk ka. Që ngjarja ndodh sërish ndurës pra. Nuk ka befasi, madje unë do të thosha edhe sikur prokuroria dhe policia ta zbardhin këtë ngjarje, ajo asnjëherë nuk do jetë zbardhur plotësisht, sepse brenda kësaj ngjarje interferon dhe ka 10 ngjarje të tjera apo skandale apo abuzime që lidhen me pronat, shitjet, blerjet, falsifikime në zonën e Durrësit. Pra, edhe nëse ne do kemi një konkluzion final të policisë kriminale dhe të prokurorisë krimeve të rënda që i zbuluam autorët dhe me shumë mundësi është ajo që tha Klodi dhe nesër pritet një lloj, po themi deklarate dhe të dhënat dhe informacionet që un kam, dy personat e shoqëruar deri më tani janë duke verifikuar dhe duke krahasuar të gjitha shenjat apo gjurmët që ata kanë lënë. Pra, po thosha edhe në qoftë se ne do kemi një konkluzion që ky është autori apo këta dy janë autorët, përsëri kjo ngjarje do ke... Pra do kemi dyshime dhe dilema që a janë ose spaku nëse janë ata shkrepsit, a janë ata autorët e vërtetë të udhëruesit e vërtetë të krimit. Asnjëherë ngjarja nuk do jetë e zbardhur plotësisht. Pse? Sepse brenda kësaj ngjarje ka disa ngjarje të tjera thash që lidhen cilat janë ato? Po lidhen me shitjet dhe blerjet e pronave, me falsifikimet që lidhen në kadastër, po lidhen deri në arkiva të institucioneve të ndryshme të jo vetëm Durrësit, por edhe qendror në Tiranë, me lidhjet e profesorëve të shtetit me pjesën kriminale që janë dhe funksionojnë në qytetin e Durrësit. Kështu që asnjëherë kjo ngjarje, domethënë kjo ka nevojë për një mega proces, gati si ajo unë kisha përmendur dhe në një shkrimi që kishin bërë, po. Që vetëm nëse bëhet një mega proces së kol që mund ta krahasojmë, mund të jetë miniatur me atë që bëri Giovanni Falcone me Paolo Borsellino, vetëm atëherë ne do kemi me të vërtetë një po themi një hetim general të kësaj. Çfarë bën ata? Natyrisht ata kishin të bënin me Cosa Nostra, që është një tjetër shkallë e sofistikuar e krimit. Ndërsa pjesëtarët që hetohen sot një sindikat mafioze pra. Është aristokracia e krimit të organizuar quhet Cosa Nostra. Ne nuk e kemi në këtë shkallë, por ajo që është për të theksuar është që shteti asnjëherë nuk është marrë seriozisht për të hetuar krimet në qytetin e Durrësit. Në qoftë se shteti këtë herë ka një piknisje, do të thënë që është kjo ngjarje. Shteti, drejtësia le të themi. Po shteti, do të thënë, jo, e përmend shtetin, sepse e lidh me atë që tha kryeministri Rama. Është jo e pjekur ajo deklaratë që tha. Kryeministri Rama ka gjitha mundësitë dhe institucionet që të mos e thoshte në formë si një politikan opozite. Por ai ka mekanizmat, institucionet shtetërore, ka të gjitha mundësitë, ka policinë varësi, ka shërbimin informativ kombëtar dhe shumë institucione të tjera që ta kanalizojnë rrugë zyrtare. Deklarata që bëri Edi Rama, natyrisht që një partizan apo një mbështetës si Edi Rama do thotë që i doli fjala, mund të themi kështu. Por në fakt ajo ishte shumë e nxituar, e papjekur dhe jo normale për një kryeminist. Në fakt nuk përfundon aty, se edhe zëvendës kryeministri shkoi në sallën e gjyqit dhe në një farë mënyrë kjo është pastaj, kjo është. Domethënë edhe nëse realisht këto akuzat që hodhën ta janë pa dashur ta amnistojnë, nuk është detyrë e kryeministrit apo e zëvendës kryeministrit të hedhin akuzat ndaj një prokurori. Ne kemi mandatuar dhe marrin taksat tona gjithë ato komisionerë të vettingut, të cilët kanë detyrën të vetojnë prokurorin. Prokurori e bëri vetë vettingun e vetes. Arma bëri vettingun. Fakti që ai deklaron që ka njohje nëse më lejon pa diskutim. Ai e bëri vettingun. Mjaftoi Kalashnikovi për bërë vettingun. Për to, qoftë e Ariandojës, po për te Ariandojës, un po flas për sistemin. Kurse si nuk mundet një kryeministër dhe një zëvendës kryeministër të intimidojnë sistemin e drejtësisë, sepse edhe në momentin kur sistemi i drejtësisë ka tentuar momente të caktuara të dalë mbi vete, të përpiqet të sistem kështu të lëkundur, të shkatruar, të korruptuar siç e kemi, atëherë që kanë tentuar, atëherë janë sulmuar nga politika dhe kjo nuk amniston kurse si. Në fakt ne nuk kemi prokuror në këtë vend, se po të kishte prokuror, i pari që do të pyete do të ishte kryeministri. Nëse kryeministri ka pasur informacion që ky prokurori u shoqëroka me krimin organizuar, ai prokurori do të ishte në burg, e ka deklaruar, do shkojë edhe kryeministri të jap shpjegime. Po për sa kohë ne nuk kemi prokuror dhe kështu ka vajtur se çdo prokurori dhe gjykatës i tundet karta e vettingut, ne kemi ardhur në këtë drejtë, se në fund fare Arjan Doi është një prokuror pa diskutim, nuk e diskuton njëri këtë pjesë dhe të gjithë këtu bjem dakord dhe gjithë opinioni publik shqiptar bie dakord që vettingu do duhet të ishte bërë me kohë, jo tani. Po për të kësaj, kurse si nuk amnistohet një kryeminist, se i bie që gjithë fatet e këtij vendi, pavarësisht emrit, sot është Edi Rama, nëse do jetë dikush tjetër, të marrë të vendos për fatin e gjithë secilit nga ne. Basir, ju thoni që ekspozimi që i bëri Edi Rama mund të ketë qenë, më thojza,
pjesë e arsyeve pse i ndodhi Ariandoit ai atentat? Ka një shprehje ndoshta pak të shëmtuar dhe të trishtuar amerikane që thotë se plumbi thotë gjithmonë të vërtetën. Mm. Fatkeqësisht, mua bën përshtypje të madhe kjo, kur kërcet Kalashnikovi, ne marrim vesh dhe mësojmë se Rumi, Plumi, Landi, Plarenti, Luli, gjithë të tjerët që nga të hatashëm, janë të frikshëm, janë bandit, janë kriminel, këta pushtojnë çdo gjë. A di që kërcet Plumi? Po se është ajo drejtësia e rrugës që është në vend të drejtësisë së sallave të gjyshit. Jo, nga drejtësia dhe nga politika ne marrim vesh se këta janë të tmerrshmit. Këta janë banditë, këta janë horra, këta janë maskarenë, këta janë trafikantë, këta janë vrasës. Ç'bëjnë këta njerëz që kanë këto epitete të dhëna nga njerëz të drejtësisë dhe nga politika jashtë qelive, jashtë burgut? Me kë punojnë këta? Me kë bashkëpunojnë këta? Jo vetëm këto 6 vjet, ëh? Jo vetëm 16, 26 vjet. 29. 29 vjet ndoshta, që nga 90. Unë do them nga 40, unë do them nga 45, as jam pak konservator. Atëherë, ç'i bëjnë këta njerëz jashtë? Pse këta ishin burrat? Ne keni edhe drejt pak për zonën e Durrësit, po. Jo vetëm. Atëherë, po flasim për zonën e Durrësit. Po patjetër të tjerë. Dakor, e lëm aty. Dhe ç'bëjnë këta njerëz? Pse u bën të këqij sot dhe ishin të mirë, janë të mirë ditën e votimeve? Që i bënë bashkë dhe qëfar i ndanë këtë njerës? I ndanë pasuria, i ndanë pushteti, i ndanë votimi, i ndanë kandidati, i ndanë vota, i ndanë paraja për bashkët, apo biznesi për bashkët. A është hetuar dhe investiguar nga prokuror dhe nga të gjithë? Këto pasuri që e kanë këtë njerës, më kë e kanë? Tjeni të bindu se nuk e kanë vetëm. Kur nuk ka pas, nuk ka pas rreshje dollarash dhe eurosh në Durrës as i vit. Nga e kanë marrë para këta? Nga trafiku i drogës, qenies njerëzore, i armëve, në të gjithë format e paligjshme dhe nuk ka pasur 800 prokuror dhe gjykatës, 140 deputet, 100 e kusur ministra. Të gjithë qorën këta, nuk ka syë asnjëri për të parë ç'bëjnë këta. Po shkojnë e fërkohen me ta argalisen për situata elektorale dhe kur plas plumbi, janë të këqi. Ajo çfarë ka bërë zvendës kryeministri dhe kryeministri janë të pa precedent në ç'kontekst. Nëse gjykatësi dhe prokurori, ndoja dhe gjykatësi që ka marrë vendimin për Liridon Pulën, për masën e sigurisë, do e këshin kryer më korrekte detyren, do të këshin kërkuar largimin nga sala. Ky zotria është pal në proces. Jo më larg. Deklarata është e nuk kemi unë ti gjykatë. Unë shpreh mendimin tim. Pse? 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 Jo prezenca nuk i nuk thot dot. Është kur diku shtelbi që se dua ta përcoj pak Basirin. Them këtë thelbin tim. Pra, ti zotri, duhet ta kishin nxjerr para sepse është zvendës kryeministër dhe është i pandehur drejtori i tij. E lëm, pra e lëm ndoshta ajo, për faktin se u deklaroi përpara, po. Deklarimet po. Të lutem. Deklarimet përpara po, po jo për prezencën. Të lutem. Tashi, e di që nuk ndajmë të njëjtin mendim, të lutem. Po, jo, e ndajmë njëjtin mendim, po vetëm ta vendosim në mësh për bashkë, besoj kujtohet. Të kujtohet si shkoi gjithë garda kur ishte procesi 21 janar. Si janë bërë mirë ata? Tepër apo them? Thjesht ata po ta hapen. Marrë shembull jo kam. Të ftoj të jemi të përbashkët. E kam memorin di përbashkët. E kam memorin, e kam memorin plot me raste. Atëherë, ajo çfarë kryeministri bën gjyr në fakt, po jo mënyrë se si sillet. Dhe këtu nuk ka të majtë të djatë. Sa herë preken interesat, a çel ka lëvizje politike. Po edhe kur vin protestuesit, por pjesa e deklarimit, por edhe pjesa e deputetët, në të gjitha rastet apo edhe në të tjera. Ku e di kur shtelbi këtu? Ky Rumi, jo do mlosh mua një moment. Ky Rumi që është ky zotria tani që sot nuk flet se ka marrë një plumb në nofull. Sokol, un kam informacion të detajuar nga grupi i etimit që ai rrinte gjithë ditën drekonte dhe drakonte me zyrtar të lartë policisë, të cilët nëse do kalojnë veting dhe janë pastruar gjitha dosjet. Ai rrinte me zyrtar të lartë të përgjimeve, që janë zhdukur të gjitha përgjimet. Ai njeriu bënte 3 rrugë Holandë në muaj, bënte 2 rrugë Itali dhe ca të tjera në përvendet e Bashkimit Evropian. Kishte një pasuri të pajustifikuar. Kishte marrë në mënyrë të paligjshme minimalisht 30% të pronave të bregdetit. Kishte të hapura pafund procese gjyqësore. Dhe këtij njeriu me gjithë këtë background ishte i dyshuar për një vrasje para disa viteve, diku në vitin 2007, kishte një sër historisht të hapura dhe të mbyllura nga drejtësia dhe problemi është që politika e ka amnistuar gjithjetën për një arsye shumë të thjeshtë, se ka patur interes të marrë vota dhe nuk është këtu vetëm kjo qeveri, të gjitha qeverit këtë gjë kanë bërë. Të gjitha këtë qeverit këtë gjë kanë bërë. Nuk mund ta njëri të majt apo të djatë. Ne shikojmë Sokol, ne shikojmë Sokol, po më bën shumë rënd, po më po kanë shteti më zotri. Që në momentin që ke një ish policë, një prokuror të anat e muar dhe një kriminal, sigurisht që është problem, por ky kriminali nuk lindi sot nga hiçi, e kupton? Dhe ne fillon të kërkoj shumë ndjesë, po desha të cilë disa detaje për të që ky njeriu nuk doli nga hiçi, ëh. Ky njeriu ishte aty i fuqishëm, hapte thesin sa herë kishte fushat.
fshata. E kupton? Ka patur vllajin ish nënkryetar të bashkisë së Suktit. E ka sot drejtor poste, ka patur babain antar të agjencisë së kthimit dhe kompensimit të pronave, kanë bërë maskarat me pronat, kanë marr, kanë rrahur, kanë masakruar njerëz, nuk është zbardhur asnjë nga ato krime dhe pa diskutim mund të jetë me prokurorin, por nëse mund të jetë edhe me kryeministrin. Mund të jetë me kryet, edhe zëvendës kryeministrin, mund të jetë edhe me deputetin, mund të jetë edhe me ministrin. E kupton sepse pushteti financiar dhe papreqshmëria i çon ata shkojnë të kenë lidhje me nivelet lartë. Ata mbarojnë pasi pastaj atë apritet. E di pse unë nuk ndjej fort abinë gjithë të gjurëldin. Ne themi në makinë ishte edhe prokurori, edhe ky kërkuari edhe ai tjetër. Siç është makina është parlamenti, siç është parlamenti është qeveria. Janë makina të palëvizshme. Jam dakord. Gjithë një makinë. Gjem një makinë. Edhe kjo makinë na shtyp gjithëve ne. Ajo çfarë bëri kryeministri, duke deklaruar që prokurori profesion band, ato është i lidhur njëra tjetër. Kryeministri ka mundësi të informohet nga shumë agjenci, nga shumë institucione dhe me pasje ndjeni të kësaj vepre të pretenduar penale, unë çmoj se ai duhet kishte shkuar ta kallëzonte në prokurori në të kundër, ndoshta ka bërë, por na rrezikon se ka bërë. Ndoshta u tregu më i shkathët prokurori që dërgoi në burg. Jo, ka ca ditë. Drejtori i hipotekës. Jo, na mungojnë ca ditë veprime. Pse? Kjo është mos kallëzim krimi, është fshehje e një krimi. Ka shkuar ai burri OMN-s atje në Durrës, ka takuar edhe prokurorin Ndoja, ka takuar, unë e njoh edhe personalisht prokurorin Ndoja. Është një nga prokurorët më të zot personalisht që kemi në 4-5 vjet në Shqipëri në këtë. Jashtë asaj makine, jashtë makine. Makinën do na zbardhin, mund ta dalin gjëra që edhe e mbrojnë brenda makinës, ëh? Jemi shpejt. Çka ndodhur? Është vonuar disa ditë kjo dosje që kishte Ndoja për të shkuar në gjykatë, sepse është një hallk aty ndërmjet me që duhet ta sigloj diçka. Ndërkombëtari ka marrë të dy versionet. Prokurori arrest është ka datë për spakun. Kryetari i gjykatës i tha dorëheqje ka marrë një vendim për gjithë prona. Përveç kryetarës, është ky drejt, vllai mirë është drejtor poste, vllai keq që nga i hatashëm. Tani, përveç kësaj, duhet shkëp tek pronat, si shtalandi. Jo, po, fakti është fakt. Se është kontribut për tje, kjo. Tani, jo, po shkojmë, vetë arrosë, është vjedhur posta Sokol, është vjedhur kryetari bashkisë që i për Sokol. Është vjedhur posta prokurorisë. Edhe ai